I shkretari i bashkisë të dushë si dako meret zyrtarisht i pandeur nga SPAK për shpërdorim dhe tyre për dy episode. SPAK e to i shkre bashkja kun socialist dhe varsit e ti në bashki për dy fakte penale. Procedurën e dhënje së lejes në nërtimit të një palati dhe plotësimin e dokumentacionit të ti deri në registrimin e pasuris, si dhe procedurën e prokurimit shërbim konsulence për projektin e promenadës bregdetare dhe plajit publik nga bryllit deri në curila me një fond limit 21 milion lek. Nga hetimet e spak, ka rezultuar se ishkry bashkja ku vanjë gjushdako ka kryer veprime në kundërshtime kompetencat e postit që mbande për dhenjën e lejes e nërtimit duke artuar këtë të fundit në mënyrë fiktive. është bërë legalizimi një objekti shumë katë është të ndërtuar pa leje e ndërko që dhe vetë ndërtimi nuk është bërë si pas projekte të paracitur nga ndërtuesi dhe të miratuar nga bashkia durës. Sa i përket e për projektin e promenadës, spak thekson se antarët e përcaktuar nga vetë Vanjush Dako kanë për gabim fondi limit të kontratës me një vlerë shumë të lartë. Antarët e komisionit të ngritur nga kryetari i bashkisë dursit, i pandejori Vanjush Dako janë kryer gabim logaritit e fondit limit, Me një vlerë gati 10 herë më shumë sa jo që duhet të logaritej në bazë të vendimit të këshillit të ministrave. Pavarësisht kësaj, Vanjush Dako ka nëzirë urdrin e prokurimit pikërisht me vlerën e logaritur nga komisioni, ndërko që pas lidhjes të kontratës është bërë pagesa vetën për 60% të vlerës totale. Në përfundim të etimeve, Prokuroria e Posatshme pritet të dorëzoj dosin në gjukatën e Posatshme, e cila do të njësë procesin gjyqësor në da ishë kërë bashkjakut Dako dhe djetë ishë vartës vetë ti në bashkinë e nërkohë që është kërkuar pushimi qështjes për meri priftulin, pasi nga etimet e spak ka rezultuar sa jo nuk ka marrë pjesë në kryerjen e ndonjë vepre penale.